shprehur ai, më kanë cilësuar si socialist, nuk ndihem krenar për atë që kam bërë ditën e djeshme, Zoti më fal, sepse jam besimtar, të gjithë demokratët e vjetër më njohin sipas tij. Ajo që ndodhi nuk ka lidhje fare me politikën e shprehur dhe s'më intereson asnjë lloj partie, janë të gjithë njësoj dhe të gjithë nuk i qajnë hallet e popullit. Sa kaq ka një reagim në Twitter nga kryeministri i Shqipërisë Zoti Rama për ngjarjen e Kavajës, është krejtë qartë që ngjarja e Kavajës ka asnjë motiv politik. Autori s'ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste, përkundrazisht militant i Partisë Demokratike. Partia Demokratike s'ka faj për ngjarjen, po për politizimin skandaloz, Lulzim, Burrë, ndau nga Iliri e Saliu, Boll, Bëre, Kukullën e të paudhve, pa din e iman, është kjo që ka shkruar kryeministri Rama në Twitter.